Edhe në rrjetet sociale u ke bërë thirrje ndjekësve të tu që duhet që të vinë me flamurit me flamurin shqiptar për të të mbështetur apo jo. Kjo do të jepte edhe ty motivim për ta fituar ndeshjen. E vërtet, dua të natë kur të ngjitem për në ring, ta shoh stadiumin plot me flamura të kuq e zi. Duhet të jetë plot që duket gjithë stadiumi i kuq me zi e pres. Për sa i përket të shqiptarve, ti edhe përmendi që janë treguar shumë dashamirës dhe të kanë uruguar të fitoren, por për sa i përket institucioneve shqiptare, si një sportist prej vitesh, a është domosdoshëm mbështetja nga institucionet e një shteti për sportistët, jo vetëm në të tilla ndeshje, por për gjatë karrierës së tyre, dhe sa ndihmë të kanë dhënë ty institucionet? Par tjetër, më kanë përkrahur goxha, edhe shteti shqiptar, edhe të gjithë institucionet tu. Sot kemi pasur takim me ministrin e sporteve. Jam shumë i lumtur, më kanë përkrahur edhe për këtë event, se jemi duke bashkëpunuar Sky Sport me Boxer, organizimet e Anglisë me dikë nga Shqipëria. Edhe jam shumë i gëzuar që kemi arritur këtë marrëveshje për të sjellur një organizim si ajo në Shqipëri. Për një sportist, vlerësimi moral është i rëndësishëm, por duhet edhe mbështetje financiare, apo jo? Jo vetëm për ty, por edhe për sportistë të tjerë, për boksierët të tjerë, për kampion të tjerë që Shqipëria ka në fusha të ndryshme, apo jo? Patjetër, patjetër.